Peisazhet e Drilonit janë të pangatrueshme me asnjë pjesë tjetër të natyrës shqiptare. Pamjet e bukura të ndërthurura me mjelmat që shëtisin të shkujdesura në ujin e burimit janë diçka unike që mbetet atraksioni më i madh për vizitorët, të cilët e zgjedhin këtë zonë si destinacionin e fundjavës. Ne vim nga Laçi, shumë i bukur, shumë kënaqësi e mrekullueshme. Është një vend i qetë, i mrekullueshëm. Për qetësi është vend shumë i bukur. Vim nga Tirana, kam zgjedhur Drilonin për shkak të natyrës së qetë, të pamjes, gjelbërimi, natyra, për të mbush qik me frymë, se na kam bëtë smogu i Tiranës. Unë vi nga Gjakova, Drilonin kam zgjedhur sepse është një vend shumë i veçantë, edhe lumë po gradesi që e ka. Më pëlqen natyra, sepse është shumë e qetë, edhe sidomos mjelmat që janë këtu ke liqeni. Kjo pjesë e Pogradecit mbetet ndër vendet më të frekuentuara. Stina e ngrohtë ja shumë fishon vizitorët Drilonit, ku natyra është treguar dorëlëshuar, duke gërshetuar shumë element.